i cili t'ju bëjë të mundur shqiptarëve që ta realizojnë veten e tyre, ëndrat e tyre, shpresat e tyre për veten e tyre dhe familjet e tyre, sipas aftësive, dëshirave, mundësive që kanë dhe me një shtet që i ndihmon dhe nuk i pengon. Natyrisht kjo nuk do të arrihet brenda një viti, po 2022-shi duket si një vit i mbarë për ta nisur këtë punë së bashku. Duket definitivisht si një vit i mbarë për të ndarë nga e keqja 31 vjeçare. Dhe duhet të siguroj se Partia Demokratike tashmë e çliruar nga çdo hije dhe barre të shkuarës është e vendosur dhe e bashkuar që t'i prijë kësaj aspirate të shqiptarëve. Me një reflektim të thellë, do thoja dhe historik, për gjithçka që kemi bërë gabim këto 3 dekada, me një ri për të rritje, vizioni të shpirtit, por dhe të korpusit ton politik, sigurisht me një ndërthurje të kontributit më të mirë ndër dekada, të themeluzve të qendrestarve, por me një thirrje të veçantë ndaj të rinjve dhe të rejave shqiptarë, të cilëve në veçanti dua të uroj që 2022-shit ju sjell e t'ju rikthej shpresën dhe besimin tek Shqipëria. Dhe prindërve tyre dua t'ju uroj ta rigjejnë besimin për të luftuar në emër të fëmijëve tyre. Këto janë urimet që un kam për 2022-shin. Sa për Edi Ramën, në rrafshin personal, pleqëri të mbar, në rrafshin politik, mos i ardhë të kurrë më Shqipërisë njëri si ai. Ju faleminderit. Patjetër. Zoti Basha, ju thatë se me datë 5 nuk do të ndodhi asgjë. Të njëjtën pritshmëri keni edhe për datën 8, ku pritet që të ketë një protestë kombëtare. Nuk ndryshoj asgjë në atë që thash. Ju uroj dhe ju në këtë prak ndryshimi të viteve që 2022-shi të jetë një vit i mbar në kuptimin e prodhimit të lajmeve. Sigurisht ka qenë një vit shumë i mbarë dhe 2021-shi, po në kuptimin e mbarësisë lajmeve jo, dua të falenderoj të gjithë punonjësit e medias, jo vetëm reporterët, korrespondentët, gazetarët e atashuar pranë Partisë Demokratike, po kudo ku ndodhen. Dua t'ju them se e di se në çfarë kushtesh të vështira keni punuar prej vitesh, kushte të rënduara edhe më shumë për shkak të pandemisë, për shkak të shtrëngimit të përqasjes censuruese të qeverisë, për shkak të pasojave që sjellin përplasje të forta si ato që kemi përjetuar në veçanti këto 4 muajt e fundit, tek gazetarët, por dhe tek media në tërsi, duhet ju siguroj se Partinë Demokratike dhe mua personalisht do të na keni në krah. Deri në realizimin atyre objektivave që kemi shpalosur edhe në programin ton,